Që e dini, javën e kalume ka ndodhur një prej zhvillimeve më të rëndësishme në drejtimin krejtësisht gabuar sipas leximit ton politik. Ajo është kapja e Këshillit Prokurorial nga lëvizja vetëvendosje. Sa herë që e dëgjoni një zyrtar të vetëvendosjes apo ai që është në pushtet nga vetëvendosja, duke e uru një proces në sektor të pavarur të kësaj shoqërie apo shteti, aty është e qartë sepse lëvizja vetëvendosje e ka kapur atë. Ju e dini si çdo zhvillim në Këshillin Prokurorial të Kosovës është sulmuar nga ministra, nga kryeministri, nga presidenti, nga kryetari i kuvendit në vazhdimsi. Hera e parë dhe vetëm që e mbështeten ishte zgjedhja e kryetarit të ri të Këshillit apo kryesuesit të ri të Këshillit Prokurorial. Pse është i rëndësishëm ky vendim? Këshilli Prokurorial i ka dy elemente thelbësore, të cilat janë të dëshiruar të kontrollohen nga vetëvendosja. E para e organizon procesin e zgjedhjes së kryeprokurorit. Siç edhe e dini që 4 vite Kosova është pa kryeprokuror për herë të parë në historinë e tyre këtij institucioni, për shkak se kryeministri Albin Kurti ka dalë në kuvendin e Kosovës dhe ka deklaruar publikisht që nuk do të zgjedhet personi i cili është rekrutuar gjatë një procesi në Këshillin Prokurorial. Pra, nuk është refuzuar në mënyrë demokratike, procedurale, por është refuzuar politikisht, publikisht. Dhe tani, pjesa e dytë e këtij organi që është shumë i rëndësishëm është rekrutimi i kryeprokurorëve, e cila është po ashtu gjë shumë e rëndësishme. Pse ne po alarmojmë? Sepse alarmimet tona në vazhdimsi janë duke u bë fakte. Në vazhdimsi institucionet publike janë nën kontrollin e pushtetit. Dhe ju e keni pa, pej i Berlepensit, e Kekut, e policisë, e AKI-s, e tash prokurorisë, në vazhdimsi institucionet që kapen nga pushteti janë duke bërë shkelje të ndryshme dhe dame të ndryshme. Pra, kjo nuk është thjesht një kritik sipërfaqësore, po ky është një shqetësim serioz me atë që po ndodh. Dhe kjo e merr një peshë edhe më të madhe në kontekstin politik të cilin po ndodhemi. Zgjedhja e një presidenti që është me vulën e vetëvendosjes, ashtu siç po pretendon vetëvendosja ta bëj, do të jetë hallka e fundit e cila e legjitimon çdo vendim të Këshillit Prokurorial, qoftë zgjedhjen e prokurorëve, qoftë zgjedhjen e kryeprokurorit e të ngjashëm. Ju e dini që pa dekretimin e presidentit këto gjëra nuk mund të ndodhen. Arsyeja kryesore pse Albin Kurti e don presidentin e vet është me zgjedh kryeprokurorin për 7 vite. Sepse organi i akuzës është i mungu. Nuk po i kryen punë veç policia, po i vjen punë edhe prokuroria. Dhe fundit, duke zgjedh presidentin, do ta ketë mundësinë me i dekretu edhe gjyqtarët e gjykatës kushtetuese. Në këtë mënyrë rrumbullaksohen dy institucione në kapjen e vetëvendosjes. Për bindjen tonë, e kjo do të jetë një ditë edhe fakt, do ta shihni se si prokuroria e shtetit në pas kapjes që do t'i bëhet kryeprokurorit, që tashmë që u bë Këshilli Prokurorial, se si do të veproj. Ky nuk është çështje e dëshirave të Albin Kurtit. Ky është model politik i cili përcjellet në krejt vendet me karakterin ideologjik që ka vetëvendosja. Sa më herët që vëjdisohem, aq më të vogla janë pasojat. Nëse ne dojmë me prit që vetëm kur ka pasoja, pastaj të veprojmë, do të jetë shumë më e kushtueshme për ne. Prandaj bëj thirrje të gjithëve që janë të interesuar për shtet demokratik, funksional, organe të pavarura, të reagojnë me kohë dhe të kundërshtojnë dhe të parandalojnë një kapje të tillë.